Numri i shtetasve shqiptar dhe të huaj që kanë hyrë në Shqipëri gjatë muajit nëntor ka regjistruar një rritje të lehtë prej 2.9% krahasuar me nëntorin e 2017, ndërsa nuk paraqitet pozitive situata sa i takon numrit të shtetasve të huaj të hyrë në vendin tonë. Sipas të dhënave të Institutit të Statistikave, gjatë muajit nëntor, numri i tyre është në rënje me 3.7% krahasuar me po të njëjtën përjull të një viti më parë. Shtetasit anglez kanë patur edhe rritjen më të madhe me 108.9% sa i përket këtij treguesi. Ndërkohë nga ana tjetër, shtetasit nga Kosova kanë regjistruar një rënje me 26.6% në krahasim me nëntorin e një viti më parë, ndërkohë në 11 mujorin e 2018 hyrjet nga Kosova janë rritur me 19%. Po gjatë kësaj përjule janar nëntor, Polonia ka patur edhe rritjen më të madhe me 34.5% të hyrjeve më të larta të shtetasve në Shqipëri. Po ashtu në rënje është evidentuar dhe numri shtetasve gjerman e spanjoll të hyrë në vendin ton gjatë kësaj përjule, respektivisht me 29.4% dhe 29%. Nga ana tjetër, ndryshe flasin shifrat sa i takon shtetasve shqiptar të huaj të dalë nga vendi, pasi gjatë nëntorit kanë shënuar një rënje me 6.4% në krahasim me vitin e kaluar. Referuar të dhënave, shumica të huajve të hyrë në vendin tonë kanë patur qëllime personale, pavarësisht se ky tregues është evidentuar me rënje me 4.5% në nëntor. Gjatë nëntorit është rritur dhe numri i hyrjeve të shtetasve të huaj me qëllim vizitën e miqit të afërm me 71.1%, ndërsa është konstatuar një rritje njëkohësisht edhe numrit të huajve që vinë në Shqipëri për pushime, si dhe për qëllime profesionale apo biznesi me 24.6%.